Është një uja Tigër Heprullan Stacion Rozelore Një uja Tigër Mitis Belgjikës E kushta ka prit me një boci Veç politikan Shka ishin atër për Bruxelles Jashtë edhe Tigri Shikër boci A da E një uja Tigër Heprullan Da, po, da, oj A, shikë, shikë Shikë po, garant shqiptar ti kanë shtru edhe këti u bos. Ka me shku u marë bos, të një qirë farbri ka vej. E ta posha, gjo shmoj. Ti kam së i bos, ti ka parë që të një. Ta posha. Shikë bos, Belgjika. Ata po shahon, sheshe E Belgjik he vir E Belgjik he Rapte dhe këtaj pas kanë kullat prej gurit E mor interesant jaron jem Krejti kanë shpijat njësaj bot Mos me dit rapt cila shpija jote Shkoni hin koj shriz mrena bot Tu menu si është e jotja Bile mja bo një shej Një pen, një si gjim, dikun, qashtu që shqipoj kene una dëshilë, sa mu dalu, cilë është qilë, si e asishne, cilë e kësi. Ata një fsha, njërë, bo. Orë, pa gjitë, drenicokin, s'ko me leon, bo, s'ku është e kusështë, pa gjitë, Arber, BV. Atë një fsha, njërën. Atë po shahorin Ljuja Tigër Midis Belgjikës O kësir ma Shqiponin O kësir ma Shqiponin U Shqiponin Ta hung shazamrën boc Shirma E Ljuja Muhammed Hetimi Ljuja Ata një fshat miren hedrenic Shqyre bos ta ka shqit Shqiponin Ta ka shqit Shqiponin Midis Belgjikës du Rëp koka Koka hop që kjo Shqiponi si tigër Ata porta Për të mërta shqon Ata Mata ho zemër në Shqiponi Shqyre bos Arber Bebe, që t'pihim se ja ka shqit kë zaherë si është i brojes, i drenicës, boc. A ta një fshat miren majnë Albanier, boc. Gjithë ka, si shqiponje ki, që kjo është rikëtike Albanier, boc. Që kjo ta mon shqiptuar t'kallëzën si jo i drenicës, se këta drenica e kanë në zemër, boc, e kanë t'ljulis në shqiponjen. A ta një fshat miren. E ljuja tigër hëta poshë ahojë E ljuja Muhammed hëtimi boc A ta një Shë boc me tuk njoj zemra Kur ti shështu Albanerit gjithë ka Unë komenu se veç në Gjermani këta janë gjithë ka Si fora hithit janë shqiptarë boc Gjithë ka i zhonë A ta një Kua ka bërën mërë boc Ha, shira biru, biru, nërmaj biru, bëc, shira biru në hi. Ja? Kom bene? Hallo, kom bene? Welcome. Oh, welcome. E kënë bulqiza? Bulqiza, Albani, bulqiza, kërëmi? Jo,
unë e kam emrin Bulqiza. O, shqiptore je Doda, uqyshje, a je mirë, emrin Bulqiza. Emrin Bulqiza. O, bravo të goshe, ka pos firmen Arber emrin me Shqiponje, Bulqiza emrin këto. O, mirë si e zeta. Mirë se bere. Do, shta me të vetë, a mos është Muhameti këto? Për momentin Muhameti nuk është, po më ka të rikur që e një të ardhë. A pua? Në moment i gjdo moment jenë, unë e Petras, urnani, urnani. Behori sështë të nekon, Behori Vlavitina i mollë. Behori për momentin ka shku me një projekt. A pua? Tashti edhe pak vjenë edhe aj, po shifemi ndërko, tashti kontaktin telefonën. A muqë, a? Una, urnani. Ani, muëtër, palimënër shumë, palimënër. Të thira Muhametin, kalëzaj si e marrë këto. Po që për kontaktoj Muhametin, e tashti direkt jenë. Që shka lu të rrugës? O, mirë shumë, shumë mirë, po, jashtë sakonje shumë mirë, kom ka lu. Lerë, pa, prej Gjermanije në Belgjikë. Mohamed, apo vjen se ka ardhë Tigri prej Gjermanisë? Po, Tigri ka ardhë, hajde. Falimin dirit. Me një herë, po. A, po vjen me një herë shumë mirë. Po, po, po. E kohë e kjeti mutër? Unë jam e radoftit. Nuk e di ku bërë ndrinë i barë? Jo mërë vallohi, ku bërë ndrinë i barë, do me bashkë në radovësit, a? Bashkë në radovësit, familjes bërdinaj. O, ma shollat, ko do dhe dita si e tu ka zime të në kohë, ty pas në kohës bitonin, për që ta posionë në komi, i ma shollat, ko, anë shenë tjetë të ka zinit, a i drenicës Muhameti, a ki burë Muhameti? Po, po, burë. A, mashalla, ju ku drenicë, duke a zimë pocë, plus, minus, eksplodonë kërë. Gjetin a konë në bashkë, gjetin a konë bashkë. Mashalla, i poqë, parë zëngërët mirë pasti. Faleminderit, faleminderit. A mundë më ishë bëjt i shka me pi? Kafe, a... Kafe me pi, ja, ku përgjo. Ja, valoj, se kom pi në trenë, ka jo marë prej Gjermanisë. Ja, të rritë, leja, zot, jelor, Së jam orë me nëjtë një për kafe bëcë, me mojtë ljukën e matjatës më bojtë, ja, së jam orë. O, Tigen! O, sërë janë? Kojnje mërë se, kojnje mërë se të sjeta mërë. A, të rëmë shërë. Qështë të duve? Kojnje mërë me të tini. Kullë? A, të rëmë shërë. Shqipunin të cilë të shkona. Nuk të zohë. Drenicë, bërë. Drenicë, dhe të gazinë. Ljuja, ljuja, Muhamet, broja, ljuja. Mirë se e të Tigen. Broja, zbocë. I drenicës. A i qovë? Mirë se gjitha. Gjitha lu dhe rrugës. Mirë. A i të hitzër borë të për rrugë. Ja, që kjo qyteti ju i këtu kumëlora, që shë patenë. Rëselore. Ha, rëselore. Rëselore në Belgjik. Ja, jaroni, ja, veshja kom dhonë trejnit aty. Për Belgjik ne se duna në Francë, pa kalajna. A e se sashka e Francë, a o për i natë. Ja, martë të shqetur të, a e di shëshin si broja me komaroni. Në vojnik që atë ditë nga. Me la ufa për kaza. A ta, po, zhaur. A mua respekt. Mua vetë a respekt shumë që jem i vetë mi ti drenicat vocë. Edhe i vetë mi ti shqiptor, si më këthirë mu prej Gjermanisë me ordhe në Belgjik botë, me tja shky hunë botë. E në sa dush, kena njësë i eksperimi, e? O! Jo droma që i në mirë. O! Edhe... Respekt! Mirë se vjenë të na. Fali në nërë shmi që ti. Muhamet, Allahine, so punturi ki botë? Dikon jem një 45 punturë, i kena mung edhe një... 30-40 punëtur kemë punë për ta. Jo. Nëse mund me nëjë gjonë, nëjë prënë. Ata ishë më konë shqiptarë që të vlasin shqipë, se tjerë si pranojnë. Jo, mërëlloj. Të në pitë edhe shqipë. 45 i kje edhe i ka i gjithë edhe... Edhe 40 tjerë. Edhe 40 tjerë. Munë me ishtë i nëmë punë. Buklian e mi u kalëzu unë e këtyne në përbau shtjela në Slovenije, në për Bulgarinje, në për Gjermanije. Edhe 45 tjerë po duen. Sa dush, unë ju garantoj punë për Belgjik. A, zotit, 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 shmirë tonë këtë firën, bos, halal, ta bof, zotit, mitis Belgjikës, doj, prej brojës drenicë, rap mitis Belgjikës,
Nejse broj Belgjik janë hila ato se me bërë. Broj, broj Belgjik, I orë këto. Bravo të këtë, halat të avonë, zoti. A punë janë shumë firma jote, kështë një përbao është hila? Po, punurë në baja gjithë, këtë gjatë mirë punëm shumë. Jemë firme mole? Kemë rezultat mirë, jemë firme mole, jemë të licencum, dy licencë e këna në Belgjik, kemë licencën për prishje të objektëm, edhe kemë licencën të asbestit. Asbestik është një licencë për asbest është një loj selanetve si je këtë këtë Belgjik. Janë vetëm 40 firma në Belgjik licencume. Në dërmjetin që aty në 40 figurën edhe firma Arber BBBO, se këna bo një vjetë, këna bo shkollë për me morë këtë licencën edhe këna realizu. Bravo, mashallah, do më thonë ti je? Firma ma e mollë në mesin e 40 firma Belgjike si mire në këtë asbest. Jo, ma e mollë. Dhe kemë licencën për prishje të objekte, klasë 5. Dhe kemë arritën dhe aty firmat e mloja. Edhe kemë punëtorë mongi. Kemë unë ndihma, se ma zjo atis një ekspert i Gjermanisë. Shka bëjkjeli her e firma jote, shka regullon, shka... Ja, ja, na nuk regullon, na vetëm prishëm. E kjo puna shumë e kalaj, vetëm me prish, me vish me prish. Vish me prish, ja, ja, nas merë me rrugullime. Ko në Gjermonijo, kjo mirë në tje me rrugullime në Gjermonijo, se eksperta. Na vetëm me prish, me hjek, edhe... Jo marë valo, jo, s'ju marë të sjove, edhe herë s'ju të sjove. S'ju marë të sjove, mame. E, do, a i, muame, s'tashe pas në zjetë firmen e ondrave të mija. Se ton jetën të me komendru me e gjithë një firmë si vish prirë, po që si të strekullarë. Në vetëm prishë. A, ta, kjerë. Në kena prishë sërbim, së s'pi prishë më shpija. Por, në kjerë drenicë, njëse drenicë duka gjithë që ma shumë. Po, anë, ju në keni ndi mu, vish, në kena njësë. Ja, mos me konë që kjo të kallë të me posë që të firmë heshë. Na jena, na jena shqipunja me dy krejta. A, drenicë duka gjithë. Bien ton bot e ki bien ton do gazini ti ja. Ai vetë jam keni edhe dhomë. Po mbon sipi, po mbon zemra mal o Muhamet Hetimi si një mort në Belgjik edhe shon një firmë kaq të madhe shqiptare me kaq shumë sukses. Ti je jo vetë krenaria familjes tonë edhe brojes, po dije, je krenaria e krejt shqiptarëve ku të shihen. Me pas shqiponje llogën e vestit kompojnë në një. Bravo, të duhet se jem shqiptar, në nuk ndryshojnë. Shqiptar ju vlinë, shqiptar kena vëzhej. Shashtu respekt albanës, se jem do një për Gjermani, të një në italien do me pizza edhe këtë. Në kohë të italiana, edhe të zemrës, pak drenicës, dhe Kosovës. A, tuk zhu zem. Muhamet, tash, a, vëhjecim për bërë të jem, bërë pjok, jem se tjerë tjerë me kontushu që të bërë. A je për me pi i kofë, a di shka? Je, për zhjom, hi, zhjom, aloj. Nuse, ja rrugullo kontratën. Ha, shesht. Dhe më dhëmë, ja rrugullo kontratën. Këti në e logari pak ma shtaj të urin. Po, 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 i rrin ma një, që unë ekspert. Për ekspert, edhe për ja në rejtë kontrodet, unë e këtë po fillojnë apër punë. Aj, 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 ju ki ka zu punëtorëve si vi? Ja, prejsin, aty ishë më stani. A, ta, po, po, po. Aty që ti njësh vishë shqipë, nuk po që të gjumë e fujë. A, ta, njërë, se nuk sljosin ata. Qiu, po, qiu, hese për pa vështilë. E dotë, të rritë me në dotë. Ajë, njërë, shala, ko më në vajë. Ja, pa një nërë, zbija ju në hese. Krejt e njot, ja mua me. Po, po, krejt tune. Aj, ma sholla i kot, ja ronja. Drenic, he mirë. Valla be prejnë u në lakë. Dilim që klej se mirën me të shush, shalej. Valla i bre. A je mira qështje, a krejt drenicja nja, a da posha, a qështje boc, a je mira lëra zola qështje, a shkaj ki punda, u je drenic, a ta pora, u je drenic. Ja, ja, i lopit atë, jo drenic. Ja, bre, a i lopit është kjo, se të me paskin vend hundres për më sigarë.
ku i jo doni shishimot? O, tani... O, të ligë... O, doj, janë njësit që ta shëdur me ma pinë të shirë. Ha, ta po... Qështë një albonir? A, je mirë, a? Ta po... A, dhe ti brujës, a? I ko e ti? I koshnitës. I koshnitës? Që ti për shumë? Qështë një albonir? A, jo, po, shahoj... A komën cimi më kalëcë më sojën brujës që t'u bërë? Shumit e bërë. Eluja drenit, eluja jo posha hoj, shushin jo bërë. Ajni mirë bërë, shushini, ajni ljo, a ma shrolla jo kod. Shushin e buket, rëtë ndu këtë kompon Sloveni, dikon dy. Shushin, Albania aje mirë bërë, shushin aje mirë. Aje ljo bërë, ku je buke, aje kon bërë, aje i furë, mos mo ligë e rëtë, mos gjashtë. Ta një fërë, që është një Albanër, a jemi, që ti ka njërë dhe vjeshtë, shpjeve që të vjeshtë, shpjeve, e, as pat mu, ose një kalla blanë, po të cëmë, e, hajtë shtë mua me, hajtë shtë shtu, kalzajë bo, së të shtë jemi për në të orë të rinjë shtu, e, kalzajë shumë që jemë, që të mi do ma brilona që janë a bugën, ma të kurët me të që të mi mu, se, ka me tja shky hunë bashkë, Apo dhe përmaja, përte berushme me lopet! O rëp me lapion nuk shkoj shohë që jam jaj. Ma mirë treni se tuk a shenë qëtë bashkja shkullisht. Berushme. Ku shkuj sa hito vetë? Ku je? A ta poshat. Hajti shtu, Mamet, hajti shtu. Bablok, ti shtidhi ki grupin ma të fort, jef ma ti mu sët, ose shëm me ta, edhe po hecim për ba ushtë njën tja shkujnë a hundë. Tu për të qënë mësitë? Mësitë o? Për të qënë për me bagerë? Ja, me... Me kacinë? Shtana bashkë, bëtë, mikserëshë. A je, shëfena qëka? O, shka dush, bëtë, unë i bëjtana. Një tarë në këpë më dhe një e, për djemë. O, kërëj, o, kërëj, valjo. A, ja, bëtë! Dikë, një, bëtë! Drenica, jështë që e kini pushtu Prishtinën, po e kini pushtu edhe Belgjikën, ja u bërshë. Hajde, hajde t'jemë se në humpi dita, hajde jeshtë me dojnë. Shqe buklej,
Që edhe ty në lajtë po ta bëjtë të se se një burë në lojtë ka ty u po. Më da tigë! He! A becija? Burë becija më si të unë! A tigër që i sate të të lypë në përba u shtelë? O, porë ki bre! E shërë për të unë! Hajtë se për në lypë në kurës atë jetë në shka në shku. O, hajtë se irë, se irë, dhe bre se irë, hajtë! Hajtë se shë për mi fja! Hajtë të mosë vaka tigër! Hajtë, hajtë! Hajtë me të se irë për në lypë mërë. Gjeni sa hatë të bu në lojë, kam telefon të shush me konë, sa në telefon të shparë me cajë e bonë. Shkullu, bërë, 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 bërë. Aš čia tik komposą. Čia tik komposą. Jūs atėjote dėl tikė. Ne. Šiom respektu per tu. Fali minėjusi. Tu kokia tai per naivė. Tai kokia per menoreistė. Ką? Fali minėjusi per naivė. Škai ceremonika jau. Ko? Ir sasieti per naivė. A, skok ne per mėsą. Škai biuro. Mišpa. Škai biuro. Tai atvoja per rūk. Ir porą sikė per mėsą. Sat. Ir tai važda rūk be tomą sasie per rūk. Po vien fartkės. Tiger, hajde, vi cajte. Pat, bre, a po tu si jem me prisho na? Jetë, se vazhda jo në këtë. A i sa u gëzova, bre, burë, thash, me gjithë ta një punë, si kom pos qef të unë jetën me bo. Sa dush edhe hek ma shlejme ma ja punë, se unë e punaj tash. Ku, a? Ja, ja, unë e vazhdej. Hajde, unë e vazhdej. Respekta. Më falem burë që ta prisha që atë unë se unë e asë ishe, bre. Ka me ripore të birua, si ke punu, se? Ukri, ukri. Gjithu për biletë jeti pare. Ukri, bërë. Hajde, të rritë në rapa. Falem burë, unë jem su vesh me nresh. Jem su me nresh. Pa, Allah, ka me nresh, ka të zërmoni ju. Hajde, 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 haj